Njësia administrative numër 5 ka rihapur dyert për qytetarët. Lajmi konfirmohet zyrtarisht për Adrianet nga administratori Erion Meka. Ambientet u mbyllën në datën 12 gusht pasi dy punonjëse rezultuan të infektuar nga koronavirusi. Ndërkohë, shërbimet që ofrohen për banorët që janë në jurisdiksionin e kësaj njësie administrative janë: lidhja e kontratave për përfituesit e grantit të rikonstruksionit apo riparimit të banesave me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3. Vërtetimet e kërkuara nga qytetarët, si dhe lejet e punimeve për apartamentet ose shtëpit individuale. Në mjediset e kësaj njësie nuk lejohet hyrje pa mas, ndërsa po punohet me orar të tej zgjatur, nga 8 e mëngjesit deri në 18 të mbrëmjes, tregon administratori. Ndërkaq, qytetarët shprehen se kanë pritur rihapjen e kësaj qendre administrative për të përmbyllur procesin e nënshkrimit të kontratave. Domethënë kemi ardhur para 10 ditëve, edhe kur ardhëm domethënë që është mbyllur dhe pritet pas ekutapet. Aktualisht, zyrat e gjendjes civile pranë njësisë administrative numër 5 vijojnë të qëndrojnë të mbyllura duke mos ofruar shërbim për qytetarët pasi dy punonjëse kanë rezultuar të infektuara nga COVID-19.